Pas konferences e kryeministit Rama për shëndetësinë ka reaguar më njëherë kryedemokrati Lulzim Basha nga Selia Partisë Demokratike. Basha tha se në 8 vite Rama ka pasur kohë për të plotësuar premtimin e tij për shëndetësi falas, por dështoi. Ka patur 8 vite kohë të plotësonte premtimin e tij për shëndetësi falas. Le të drejtohemi çdo shqiptari sot. Ku është shëndetësia sot? Ku është shëndetësia falas? Ku kanë shkuar parat e taksave të shqiptarëve? Taksat i kanë paguar, taksat janë rritur, faturat janë rritur. Pandemia e nxori zbuluar dështimin total të Edi Ramës me shëndetësinë. Pse? Sepse parat që u ka marrë shqiptarëve, jo ka quar në PPP-ra dhe koncesione korruptive në shëndetësi. Dhe gjatë gjithë këtyre 8 viteve, shqiptarët kanë paguar faturën. Kush është detyruar të çojë të afërmin në spital? Pacientët shqiptar e kanë parë dhe e kanë provuar këtë 8 vite me radhë. Tani gjatë pandemisë e pa çdo kush. Të gjithë e pan. Se si Shqipëria ka sot një sistem shëndetësor në kolaps total. Me numrin më të ulët të testimeve. Me numrin më të ulët të mjekëve për banor. Me mjek dhe infermier të keq paguar. Tirja është produkti i vetëm i Edi Ramës në 8 vite. Pse? Sepse vetë Edi Ramës është kryetirja. Është zhvatja qytetarëve pa ju dhënë shërbimin. Rama është e shkurë dhe qytetarët do kenë një kryeministër që kujdeset për ta, shtoi kreu i Partisë Demokratike. Lajmi mirë është që ky njeri tashmë është për shumicën dërmuese të shqiptarëve e shkuara. Dhe lajmi tjetër i mirë është do të kenë një qeveri dhe një kryeministër me një plan konkret. Nuk do të bëj premtime që s'mbahen, por angazhime të cilat do të nisen zbatohen që ditën e parë. Ku parimi kryesor është që parat e taksave shqiptarëve do shkojnë për shëndetin e shqiptarëve. Nuk do të zhduken tek miqtë e kryeministrit, dhe as nuk do të ketë pastaj në vend të shërbimit shëndetësor kryeministin si gogol nga mëngjesi deri në darkë në televizion para ekraneve televizive, duke gënyer e duke shpikur lloj-lloj gjërash pas 8 vitesh dështime, premton mrekulli në 2 muaj që i kanë mbetur. Ndër tjera Basha tha se Rama kishte plan plaçkitjen e shqiptarëve.